Njëjtë si dënoj një do të përballet me të njëjtën gjë. Nipin tuaj. Po, Pse? një gjyqtar si të dënojnë do të përballen me pluma. Se ka 13 vjet si i shkojmë kryeministrit të tënë qeverisë, ana një pronën, se u kena ble. Një gjyqtar si dënojnë një ato me kolinën, me klismane, me mua, ka të njëjtën shpërblim. Provat i lam. S'na për në kush. Se ja kena ble shtetit, ose me na quën burg, Pra nuk se kena privatizuar pronën gabimisht. nuk jeni i penduar për atë çfarë ka ndodhur ju? Familjes të ndjerit gjyqtarët, Po. i ulem gëj. Edhe i kërkoj hallalin me kishe me xhami. Po ndërkohë që i kërkon hallallin ti prap thu që njëjtin veprim do të bëjmë edhe ne. Tash si qëndron kjo deklarata Nëse juaja? dënoj një djalë, Po. ai gjykohet sikur e gjykua Astriti. Mos u merrni me atë pojt, se kena 13 vjet si e informojmë shtetin. Ha, se kena ble pronën me ligj, me rregulla. Jena bërë çdejnje tonë. Ha. Kush dënoj një djalë, të njëjtën gjë ka. Në qoftë edhe Donald Trump, në qoftë edhe Papa. S'ka loj me ne ma. Ndërkohë ju si familja Shkami, a i keni letrat e rregullta pasi banorët pretendojnë se i keni të falsifikuara? Po, na i kena fituar të na gjyqet, na kena me certifikat, kuj se mërë zotni. Të hetojnë shteti, se ka 13 vjetë së rritu i shkru Edi Ramës. O lirëm pronën, o lirëm pronën, o lirëm pronën. Edhe s'ka loj ma me ne. Të ndjerit familjes ti, Ndërkohë ju a keni kanë dijeni të veprimit që do të bën të nipi juj? ja, S'ke kanë dijeni. ja, ndjeni s'kena kanë. Se Kuptoj. me pa kanë ndjeni mu kisha nalë. Se unë 72 orë të para kum të ku shefin e komisariatit Shkodrës. Edhe ku vanë informacion të pastër se asaj me Rustemi, ish drejtori i policisë bashkiake, nuk u ka prish objektet si duhet, se ish dasht më u prish edhe një kjo krejt. Ku thirrë vajnë, shumë djalë i nderuar, shumë profesionist, ta bina certifikatën. Për vaj, rëshqiti. Edhe i ku në Tiranë. Gjovalin, cili është mesazhi juaj? Qoftë për drejtësinë, qoftë për familjen e të njerit. A keni një mesazh le të themi? Po. Familjes asë kalas, djalit të vajzë, se familjarëve të ne u bjen dy blejnë. Ne pa qa dasht, e më hupt kishe xhami fare. Edhe diçka, a i druheni hakmarrjes? Në mënyrë absolute, më zotni. Kena një stuf pa pame. Në mënyrë absolute nuk i drum hakmarrjes. Nuk i druhesh? Jo, hiq, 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 hiq. Hiq, se jon kata thë cop. Kush dënoj në djallë, gjykohet me pluma në sallë gjyqit të mdeqin 5.000 mi prap. Se më ka prej në bes shteti, se ja ku ble shteti tu. S'ka gjyqtar si e dëno. Se më deqin 5.000 mi ha pluma si kur i hëngra Astrit Kalaja.